Fegyen Dérit Schumza Präsident, Herr Schintoacsimper, Medaillen, Dina Massain de Rumecs, ki a Vien Prei Venditán, Prei Kosovas Vendicilit Jomrit, per Mosni extra motive importantum, që edhe ma shumë me punu, edhe me meritu suksese tila, po gjithashtu edhe me promovu Kosovën sa ma shumë qëtmoj. Era duan ora, janë matë një ora dhe më të mëdha se të gjithë ne, janë njerëz të mendikime dhe zëri tyre është dhe global për Kosovën, unimet më të mira, ne gjithë, kudo që kemi qenë krenuar me të arritur të erës,